të nëse e para, s'po kontestojmë dialogun, po kahjen e dialogut, dhe është ushqyer dhe nga brenda, dhe nga sjellja jonë politike, sidomos nga sjellja e drejtuesve të institucioneve. Ndërkaq, nëse ky proces shpjegohet kështu si po e shpjegon ju, i bie që ne s'do të dialogojmë fare. S'do të bisedojmë fare, sepse zgjidhjet do i kemi para prakesht dhe do sillen në tavolinën tonë. Kjo është procesi një natyre tjetër. Derisa është procesi bie që gjërat ecin, shtyhen për para, shtyhen gradualisht dhe negocohen. Ndryshimi thelbësor në raport me këto dy vite është kjo. Ky do të jetë një proces ekskluzivisht për njohjen e shtetit të Kosovës. Çështjet tjera pastaj janë rrethanore. Unë e njoh autorsinë, atë që është autorsia ndërkombëtare e këtij procesi. Por ne në këtë proces duhet jemi një nga dy palët kryesore. Don ky është qëndrimi themelor. Nëse je njëra palë, i bie që manifeston subjektivitet, dhe subjektiviteti është atributi themelor i shtetit në një tavolinë dialogimi. Shala, nëse më lejon, Baton, tash jemi në një situatë kur cilat do të kenë qenë arsye, qoftë ato që i thatë ju, qoftë ato që i tha zoti Ibrahimi këtu, dialogu është i pashmangshëm. Këtë e bëri